Edhe ki tregun, Po e kam edhe me këta, me këtë pijen e Logan Paul edhe KSI këtë po, prize. a, nice. Pa, Më sa pas të kam kom ba. do mirë. Ma kanë që materialin, më kanë thënë jepi sponsorit. Kam i në Po në është, ai edhe ma Kam fillu mirë me i është. pi. Sa i lujt. Jo, në kështu nuk, Edhe ma kanë shkrujt. Bane si duhesh. Unë si kam qitë. jo, në për veti nuk i kom shumë kësi s'kom pranu. Se veç nëse do me ta bo honest review. Se edhe se kam, s'du me hi me bo. Jo, më po s'don Produkte s'don kësi. s'don me unë njoft në Po, qatë. jo, edhe nuk du, po, okej, nëse e bëj, I have to love it. Nëse për ndryshe. Okej, if you get like, Po, am, Po, po. jena të folë për, se me, po, me bidu, a ka keni diçka një njëherë? fort, po. Bidu. Ja. Janë do që bajnë dhe me asta, apo... Nëse i fusin njerëz, për shembull, ku me marrë 100.000 veta ka i cent për me fitu i iPhone. Ah, po, A po, kupton? po, po. E, më kanë propozu me apo sponsorizim kështu në story, e jepshim e, 200 euro për story. E me i bo, ama tepër keq me imazhin tem, a Edhe kupton? s'ka Po vlen, në ngam, nuk ka edhe vlen. ku është ku është këtë pika kryesore? Pika kryesore se çka do që ti të reklamosh duhet me u përshtat me një Me mënyrë ose identitetin tjetër, tem, po, me çka pra. ti e Fix. E reprezenton. unë i kam refuzu tena. Nuk më më për shembull unë si artist më të bëj ty, Me më reklamu më ta lu, shampona. pa edhe ajo nëse veç vjen puna, po po e kam fjalën, do të më përshtat me çka ti ofron. Për shembull unë tash çka Ma ta i shkon çka kështu je- normale. çka je. Për shembull, çka më kish përshtat, shkon për shembull jam knuse. Okej, reklame ka çika. Yeah, at some point, yeah, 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 yeah. Knuse me ka çik. Ose për shembull Era Istrefi, Bon Bon, që ju lidh me atë tripin. A din shumë, that's nice. Jo, tash te te je artist shkon në zheleta, dyqysh. Okej, ba- prapë po folim për, për kush të ofron, se Se për unë edhe shembull skincare dhe... Do të më përshtatë se te e mon si artist Ama në tash një T'ja e perdon. keni menën, kategori. t'ja e keni menën për shembull ta të mëdhajt, Beyoncé këto, Pa. kur bashkëpunojnë, ka bashkëpunojnë veç me, për shembull, nëse është Apple and stuff, si major, major, Po, Apple s'ban bashkëpunim. po jo, jo, po kësi ta na varet commercial, edhe varet edhe për çfarë Super Bowl impakti and ki. stuff, ose Vodafone që i bojnë ato tripat. Se varet çfarë impakti ki apo kupton. Ose çfarë për shembull që kjo Dua Lipa, Kanë? Pra, brand aparati? ambasadori i Saint Laurent, burr. S'kam, po vetëm një më ka mjetë betohet. Ato tjetër, plus që që për shembull Dua Lipa që po thotë iPhone-in, si do iPhone-in, iPhone, ja, ajo, pa duhet, do me po. thonë që ti tu Sa inqizun koncertet e kështu kishe që para me ndo. Ose Tesla. Ti se e ke qash më Po Mund ta marr? bro. Kush e pa ta ngër një VIP foren që është të thëjë, ma ka bo Elon Musk dhurat. Se di, Ki amo kjo kitare, është edhe do, me Porsche e ka kjerën e, e vetë më Moda duket. portokall. A, protokoll. Se ma orë dikush veç më ta thonë që qëto veç reklamus. Okej, a din pare kanë herë mund me të desh, po it's branding, Qaj, ndërto imazhin, për çka dën me unë. Shka ke punu 10 vjet, Ku vlla, dalë me me të me mija. shpirt. Po dhe që bëshin hajgare. Ti okej, pi merë sa të në fillim, po çka? s- No, I don't- Bone një nish. I'm not judging anyone, se gjithë kush e ka të vetën, ama... Po, I- Jo, po. nisha është shumë më rëndësishme që unë për shembull, si Nish, kesh të po. thonë, min, ty dalë prej atje, mu isha me pranu gjithë shka, se është, e, Nuk mundesh. nivelet nuk janë të njëjta, ta kupton. E, S'mundesh se e prish imazhin tënd, edhe s'mundesh me bën gjithçka. Po dhe e lemo për shembull më të qëllu naj produkti fresht, ose që s'është i i mirë. Po, ja unë kështu, unë tash mas, Allah, për dhom, du me gjetë mu bë brand ambassador. Unë një e kom pranu për tesha, për një brandit. Këtu. Po, janë të cool, i kanë tepër senet. Ama ato e kom pranu se më kanë më kanë pëlqy tepër Kjo edhe ma tesha. mirë Po, është. kur të pëlqen, edhe pse Tepër. ndoshta ka dhe që nuk paguajnë, Pa. si do që t'jetë nëse gjona është e bukur. Ah, po. E ato për shembull më kanë pa pëlqy, I feel them, janë tepër cool. Po, po, e E për kam shembull, pak një kur- darkish. Kur, je, e kur e se nuk e veshi që tash, cilë, po ka njëherë kam qef me dalë jashtë. A din, vesh në tepër qështu, po një ditë kam qef too much. Veç sa me, sa për trip. Me bë pak ekstravagant. Ja, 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 amo verës. E, Dimnit jo ma me tesha, se din ashta që ka ma shumë layers, ka ma shumë Po mos me inspirim. eksperimentu ma Po, shumë. A E verës, që po thot ky line. Bro, line, Line is the verës, best. gjithmonë. Line, wide line. Gjithmonë. Edhe beige. Po. Hey. Navy. Jo, po thon wide, jo wide. Wide. A, wide, Gjona, ah, okay, okay, wide, yeah, yeah, Tepër. yeah. Wide, wide. Espadrillas, mocasino, kështu zot. Loro piano. Ama piano. Ato mirë janë. Po e mira Brunello është e mira. Cucinelli ka teshat e mira. Kush? Brunello Cucinelli. Është në një top në Itali. I dyti Valla, mas unë Loro e Piano. pëlqej, qa, tash për shembull, qa kisha pas qef? një që më pëlqen kështu tepër, s'është sen të shtrejta, kom qef fort. Amo këto, a ki pa këto sweater në Ralph Lauren që ka një majmun. Oh. Oh, that's Nice. Oh, Starboy outfit. Edhe ajo i ka tepër qata. Po që për shumë, në plot raste, ka plot që brendimi ja qet çmimin. A kështu kur të sheh, sa është për me u prodhu ajo, mund të më thonë dikun... Kostoja është, bro, unë kom punu në këto vene, I know how it goes. Den, edhe këtë e Bro, kanë do me mirë. thonë, e, kur e shisha, kur e shisha çmimin final që shitet, edhe sa blehet, No, it's crazy. you're what, what? Plus të ke pas akses do informata që s'janë këtë këtë Për shembull, ekskluzive. të një vend tjetër ku kom punu, e kom zgjedhur në koleksionin. Për Po, po, po. 2000, për shembull, jena kon 2024-ën, e kom zgjedh koleksionin në 2025, çka ka me pas në për dyqane. Po. Edhe, a din është, për shembull, sikur me bo shopping, ti blen, veç i qet në basket, sa copa pitane, kështu, edhe kështë çmimin, sa merret. You're like, oh my god, për një ne fitimi shë, është i valla. dy tre fisht. Po tash të ja kanë kojt nanën fast fashion një mbo krejt o vlla. Te ke Për pas qëta, është për rrojt. qëta, Është një djalë në Itali quhet Sante. Sante. Përshëndesim Sante. Përshëndesim krejt Santen. E, e ka, e ka, e ka fillu me kriju një brand në 2020 gjatë Covidit, quhet 545. Është tu bo të merrin, e ka vesh e, një prej reperëve më të mëdha amerikan, po s'më kujtohet cilin. Po i shet, që, ta na prodhu me në Itali, sold out çdo drop, edhe 545, gjithmonë, një orë, e ban dropin. para me ndë, Edhe emri 545, edhe ka do me thonë një Five shumë Guys. interesante, ej, a, ajo, hamburgera. Edhe a bo ka hi në Forbes, në 5 vjet a bo milioner. Po bro, gjithçka made in Italy, gjithçka, edhe gjithçka të marketingut. Kam, I tash ka bo kampanjën e fundit, para se me hi këtu që e pash, ka shku në Londër, ka marrë një aktor shumë të famshëm londinez, edhe ka marrë dhe me kështu me, edhe me kjo që i shtyn teshat, që i, vo, i këtë varën, Ja, kur ja, jene ja, për sete. Po, pedi, pedi. E, e shtyn që ato mes ato afër Buckingham Palace, edhe ti e, gjysa e klipit është e xhiruar me këtë autobusin të kalu e këta me tesh, o zot, çfarë marketingu të tu O, bo. no, për marketing, kush e ka marketingin ma cool, edhe Jacquemus. Po, e Edhe ke se të një kos një që ato. ka punu me Jacquemusin. Ua, ata janë. Ani ku e kam pas, një e kam pas në... Por në? Follow their private page. Their private place? No, I don't know.